Oja, vetre, jo, gati ishte. Vetre. Ti vetre. Jo. Vetre. Ti se u se njoh këtë fare, të dyre kam takuar. Ati ishte gafa. Ati e pravo. Ati ishte gafa. E kam takuar gjyer. Takuar në fillim tash, e takuar. Për çfarë do ta thoshi atë? Un kam qenë klient. Po është vërtet, më mos po i them atë që kam parë në anije kozmike, kush është vërtet. Tregon kam parë në në edhe unë vërtet. Tregon një lloj xhelozie të pa sikuar. Që më mirë jo të tuari. Vjen këtu, ti e di që unë jam i rritur. Kërkoja kaq pak nga jeta, unë që do të mendon që unë jam vërtet xheloz për ndokënd. Nuk kërkoj kaq pak nga jeta. Tani ti je shpreh hapur fare. Po çfarë po shpreh më? Në mes debatit pa lidhje fare i thua. Unë të kërkoj ndjesë për erë të dy të pa mos të mbaja mend. Po çfarë the? Tani ka drejtë jetë të reagojë apo? Të thotë çdo gjë të vërtetë. Po rezulti, po shihni kishte me debatin, u duk që ishte tendencioze nga ana jote pra. Sikundër dhe sallata është e vërtetë dhe tani u ai të tha sallatën. Nxjerr çfarë që thotë. Ai do sallatën ti i thua që ti homo sepse ke vetëm çuna Instagram. Kurse unë po i them, shokut e cumë kanë thënë, na vjen gruaja Julian Zylës dhe na kërkon ta ndihmojmë. Si është gënjeshtër homoseksuali dhe